Zonja dhe zotrin, ju përshëndes, juftoj të ndiqni edicionin informativ të ditës së sotme. Në spitalin e Gjirokastrës, gjatë kësaj periudhe, ka pasur afrime të mjekëve specialist, por ende ka mungesa të tyre. Nën drejtori teknik, Roland Karalli, pohon se në spitalin e Gjirokastrës në këtë kohë pandemie ka munges të mjekut infekcionist. Mungesa e mjekëve specialist është një problem i mbartur edhe në spitalin rajonal të Gjirokastrës. Edhe pse ka pasur shpesh, afrime të mjekëve nga rrethet e tjera. Mjeku kirurg Roland Karalli pohon se në spital nuk ka mjek infekcionist. Të gjitha minisja, unë e dëgjova, do me për spitalin e Durrësit dhe të Shkodrës, ato do të bëhen spital COVID. Kur thua spital COVID, duhet të kesh dhe një personel, tamam, me mjek specialist, duhet të kesh edhe, do me thënë, të gjitha kushtet për një spital COVID, se do blokojnë të gjitha shërbimet, me kirurgi, me okulistik, me patologi, me, do me në Durrës e në Shkodrës, si që mendoj unë, nuk do ketë shërbimet përveç COVID-it. Me gjitha të, janë gjëra që duhen përballuar sepse jo ne, po gjithë bota që e pa përgatitur për këtë situatë që lindi. Unë them që ne e kemi përballuar mirë, natyrisht rastet e rënda që janë i dërgojmë në Tiranë, sepse nuk mund t'ju shërbejmë. Ne për shembull kemi një reanimator dhe që të mbajmë me një reanimator të mbajmë të gjitha gjendjet e rënda nuk i mbajmë dot. Plus orientimi i ministrisë është që duhet vëmë patjetër në Tiranë. Për spital COVID jo. Nëse do na ndihmojë ministria me specialist, e kupton apo jo po. Se ne për shembull kemi domthon ata që hyjnë në këtë vorbull, ta quaj vorbull, janë mjeku infeksionist që ne s'kemi, kemi një epidemiolog që është në pension, është mjeku reanimator që një kemi që përballon operacionet urgjense planifikuara, kemi dy pneumologe, kështu që duhet natyrisht nëse do lini nevoja, ministria do përgjigjet. Por them tani aktualisht, nësa për sa i përket një reparti siç e kemi hapur ne, ne jemi në gjendje ta përballojmë. Me të kuptohet që jo gjendje e rënda dhe terminale, por gjendje të cilat trajtohen dhe bëjnë kthesën për mirë. Edhe pse ka dalë në pension, mjeku Xhelo Ibrahimi vijon të jap kontributin e tij në këtë spital. Ende nuk është vendosur nëse spitali rajonal i Gjirokastrës do të kthehet në spital COVID. Lidhur me deklaratën e ish-kreut të LSI Ilir Meta, ku deklaroi se ndërgjegjësimi i popullit duhet të vijë më 25 prill, duket se qytetarët e Gjirokastrës janë mësuar me këtë propagandë dhe nuk i kushtojnë më vëmendje këtyre gënjeshtrave. Akuzat dhe komendet e presidentit Ilir Meta që bëhen në prag të zgjedhjeve duket se janë të kota ndaj vullnetit të qytetarëve. Thirrjet e tij janë bërë të rëndomta, teksa janë këta të fundit që pohojnë se janë ngopur me këtë propagandë nga ana e ish-kreut të LSI. Nga ana tjetër, kryeministri Rama ka thënë se presidenti po lobon në interesat e partisë së tij. Meta s'ka për të arritur kurrë, por Meta e ka të tepërt atë që e mbajnë atje. Pra arsye se Meta është nga ata rrenja e socialistëve, i cili ka qenë socialist. Tani Meta nuk e bën për popullin shqiptar këtë, e bën për të ruajtur kurrizin e vet. Edhe për LSI-n. Por unë i bëj thirrje tër popullit shqiptar. LSI-n ta edhin, unë që po merr ti tani jam nga Berati në Osum dhe këtu në Drino në Gjirokastër. Ne ta shikon që të bjerë prap në 17-ën, po ky popull e ka kuptuar dhe e njeh se çmet është. Sepse me ta i theti dhe kur ishte në pushtet, vetëm çvodhi e çbëri me drejtorat e tija që vendoste. Kon me ta presidenti Shqipërisë, a i të shikoj ata flori që morim më popullit shqiptar, edhe të rijurt a i, që a ishë për në burkë, pavasi se s'ka gjukë ata. Apo jo, para ma ka bërë ca punë, bëri ca punë, ca gjade, ca gjira, po me ta të rijurt. Meta me Monikën edhe me Lulin bashkë kanë marruar, që mirë ju me ata koti, atë mu. E me gjithse deklaratet e ti permanente nuk kanë vend, a i vazhdonë. Figura e Lir Metës gjatë 30 viteve të demokracisë të sprovuar qindra herë duke marrë të njëjtë përfundim negativ. Një ditë pasi i përcollën për në banesën e fundit, disa punonjës të OSHE Gjirokastër zhvilluan mbrëmjen e djeshme homazhe në vendin ku humbën jetën tragjikisht elektricistët Selfo Kalfa dhe Ismet Isaraj. Ata ndezën qirinjë në nderim të kolegëve të ndjerë. Punonjës të OSHE në Gjirokastër kanë ndezur qirinjë e kanë vendosur lule në vendin ku humbën jetën Selfo Kalfa dhe Ismet Isaraj, dy net më parë. Kolegët e tyre elektricistë kanë vendosur të përkujtojnë në këtë formë.
Dy elektricistët punonjës të OSHE humbën jetën në ujërat e Lumidrinë, teksa ishin në krye të detyrës. Selfo Kalfa, 52 vjeç, dhe Ismeti Saraj, 64 vjeç, kishin dalë për monitorimin e një defekti në rjetin shpërndarës, por makinën me të cilën udhëtonin e mori rjedha e lumit teksa tentuan të kalojnë mes lumit. Trupat e pajet u nxorën nga forcat rene. 30 vjetori I rrëzimit të bustit të ish diktatorit Enver Hoxha shënohet pikërisht sot. Më 20 shkurt të vitit 1991, mijëra qytetarë ngritën për të shembur simbolin e komunizmit, pak muaj pasi regjimi I vjetër që po jetonte ditët e tij të fundit kishte lejuar pluralizmin politik. Sot mbushen 30 vjet nga dita kur shqiptarët rrëzuan monumentin e diktatorit Enver Hoxha, pushteti të cilit që vendosu në vend që pas luftës së dytë botërore. Më 20 shkurt të vitit 1991, mijëra qytetarë ngritën në një protestë madhështore, për të shembur simbolin e komunizmit, monumentin që ngrihej në mes të sheshit Skënderbej të Tiranës. Kjo ndodhi pak muaj pasi ish regjimi në ditët e tij të fundit kishte lejuar pluralizmin politik pas protestave të fuqishme të rinisë studentore. Rrëzimi I monumentit të Enver Hoxhës u nxit nga greva e urisë ndërmarrë nga disa qindra student për të hequr universitetit të tyre emrin Enver Hoxha. Në mënyrë simbolike, data 20 shkurt e vitit 1991 shënoi fundin e regjimit komunist në Shqipëri. Një nga kavët që u përdor për të tërhequr monumentin gjendet I ekspozuar në pavionin e territorit komunist, pranë Muzeut Historik Kombëtar. Qyteti I Sarandës po njeh çdo ditë shifrat e larta të infektuarve me COVID-19, por duket se të moshuarit e këtij qyteti nuk po I pengojnë këto shifra, pasi ata I sheh çdo ditë televizin të lirë në çdo lagje dhe hapësirë, duke mos respektuar asnjë nga masat anti-COVID. Edhe pse janë të rrezikuar pensionistët në vendin tonë nuk po pyesin për COVID, ata I shikojnë në çdo lagje e hapësirë duke luajtur domino e shah fare pranë njëri tjetrit. Në Sarandë, qyteti që po njeh çdo ditë shifrat e larta të prekurve, situata është e rëndë, por pensionistët thonë se nuk I tremben COVID, madje ka mes tyre edhe mos besues të kësaj sëmundje që po merr jetë njerëzisht çdo ditë. Vaksina ka nisur tashmë në të gjithë vendin dhe synohet që brenda muajit mars të vaksinohen të gjitha bluzat e bardha dhe pensionistët. Ndjekim botimin më të ri I cili ka dalë në treg. Andrea Lukani është I njohur në fushën e studimeve historike. Ai është autori 50 librave të cilët I ka përmbledhur në 12 vepra. Së fundmi vjen në treg me monografinë Ndihmesa e Theofan Popës për shpëtimin e mbishkrimeve dhe objekteve liturgjike kishtare. Kjo monografi është një përpjekje për të nxjerrë në pah punën e palodhur të studiuesit Theofan Popa. Emrin e Theofan Popës u munduan ta linin në harres, ta denigronin dhe madje ta poshtëronin, por nuk mundën as atëherë dhe as sot. Ai një ditë do të ngrihet nga varri si Kostandini I legjendave e të na thotë. O njerëz, mos u friksoni nga përbalta e përkohshme, intelektualet e vërtet nuk e njohin vdekjen. Libri ka 500 faqe që ka tregon se autorit I është dashur një kohë gjatë deri në një botim të saktë e cilësor. Monografia I gjendet në librarit e Tiranës. Do të ndalemi tashmë tek arena ndërkombëtare, kancelarja gjermane Angela Merkel bëri thirrje për një strategji të përbashkët transatlantike ndaj fuqive botërore, Rusisë dhe Kinës, duke e përshkruar këtë si një detyrë të madhe në periudhën përpara. Kancelarja gjermane Angela Merkel bëri thirrje për një strategji të përbashkët transatlantike ndaj fuqive botërore, Rusisë dhe Kinës, duke e përshkruar këtë si një detyrë të madhe në periudhën përpara. Gjatë fjalimit të saj në konferencën virtuale të sigurisë në Munich, së bashku me presidentin amerikan Joe Biden dhe presidentin francez Emmanuel Macron, Merkel kritikoi ashpër Rusin për shkeljen e sovranitetit dhe integritetit territorial të Ukrainës dhe akuzoi Moskën zyrtare për përdorimin e mjeteve të luftës hibride kundër vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Është shumë e rëndësishme për ne të zhvillojmë një agjend të përbashkët transatlantike drejt Rusisë. Nga njëra anë sigurisht që duhet të ofrojmë bashkëpunim, por nga ana tjetër ne duhet të jemi të qartë për ndryshimet që kemi, tha Merkel. Kancelarja gjermane shtoi se ajo ndan pikpamjen e Bidenit se Rusia ka punuar për destabilizimin e BE-s. Komentet e fuqishme të Merkelit vijnë në kohën e tensioneve në rritje midis BE-s dhe Rusisë, pas burgosjes së figurës opozitare ruse Aleksej Navalni. Kancelarja gjermane përshkroi Kinën si një sfidë tjetër të rëndësishme për Evropën dhe SBA-n,
dhe argumentoi se partnerët transatlantik duhet gjithashtu të zhvillojnë një strategji të përbashkët ndaj këtij vendi. Nga njëra anë, Kina është një konkurrente sistemore. Nga ana tjetër, ne kemi nevojë për Kinën për të zgjidhur problemet globale, tha Merkel. Në vitet e fundit, Kina ka fituar më shumë pushtet në skenën ndërkombëtare dhe ne si një aleancë transatlantike dhe si vende demokratike duhet ta trajtojmë këtë, shtoi ajo. Merkel tha se është e vetëdijshme se evropianët dhe amerikanët mund të kenë mendime të ndryshme për disa çështje në lidhje me Rusinë dhe Kinën, por këmbëngulli që partnerët transatlantik duhet të përcaktojnë së bashku sfidat strategjike. Udhëheqësit e G7-s janë zotuar të rrisin bashkëpunimin për të luftuar pandeminë dhe të shtojnë kontributin e tyre në kuadër të programit Global COVAX për shpërndarjen e vaksinave kundër COVID-19. Udhëheqësit e G7-s janë zotuar të rrisin bashkëpunimin për të luftuar pandeminë dhe të shtojnë kontributin e tyre në kuadër të programit Global COVAX për shpërndarjen e vaksinave të COVID-19. Në një deklarat të përbashkët të lëshuar pas një samiti virtual të mbajtur të premten më 19 shkurt, udhëheqësit e G7-s shpallën zotimin për ndarjen e 7.5 miliardë dollarve. Vendet e pasura janë nën presion për të siguruar vaksina edhe për vendet e varfra. Presidenti Amerikan Joe Biden ka premtuar 4 miliardë dollar ndihmë në kuadër të këtij fondi. Më 2021 do të dhurohen 2 miliardë, ndërsa gjatë dy viteve të ardhshme 2 miliardë të tjera. Kancelaria Gjermane Angela Merkel tha se vendi i saj do të ndajë 1.2 miliardë dollar shtesë. Pandemia nuk mbaron derisa të gjithë njerëzit në botë të vaksinohen, u tha ajo gazetarve. Edhe Bashkimi Evropian ka premtuar se do të shtojë kontributin. COVAX është një projekt global për blerjen dhe shpërndarjen e vaksinave për së paku 20% të popullatës së rrezikuar në secilin vend. Plani është hartuar për t'ju mundësuar vendeve të varfra të arrijnë hapin në vaksinim përballë vendeve të pasura. Vendet e G7-s janë Shtetet e Bashkuara, Gjermania, Japonia, Britania, Franca, Kanadaja dhe Italia. Sipas të dhënave të Universitetit Johns Hopkins me Selina Shba, deri më tani të paktën 110 milion njerëz janë infektuar me koronavirusin e ri dhe më shumë se 2.4 milion kanë vdekur në të gjithë botën. Një shqiptar i infektuar me COVID ka ndërruar jetë në Itali. Një shqiptar i infektuar me COVID ka ndërruar jetë në Itali. Shqiptari mësohet se ishte i moshës 38 vjeç, ndërkohë që raportohet se ka ndërruar jetë më 7 shkurt. Rasti ka krijuar shumë polemika në rajonin Molise për shkak të mungesës së një spitali për trajtimin e rasteve me COVID. Pas përkeqësimit të gjendjes shëndetësore, shqiptari u dërgua për mjekim, por spitali nuk kishte kushtet për të mjekuar personat e infektuar me COVID-19. Në pritje të ndihmës që nuk erdhi kurrë, ai ndroi jetë duke lënë pas gruan 25 vjeçare dhe dy fëmijë të mitur, shkruajnë mediat Portei Adriatikut. Vdekja e shqiptarit shkaktoi polemika të shumta në këtë rajon mes drejtuesve të institucioneve lokale për mungesën e një spitali për të trajtuar pacientët, të cilët deri tani transferoheshin me helikopter në qytetet e tjera. Me zhvillimet nga arena ndërkombëtare kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.